Ja, përgjithsi unë studioj gjithdo ditë, por e kam gjithë zgjidhjen, kam këtë sordinën, edhe kur i bjenë kësaj, është në një që pasaj. Me silenciator, me qetësues normalisht. Ua, le kam kishtë marë mali, të të shia me trombën të kësa lua. Do të një kam fund, po të dush, një qa vogën, kush e kam në si. Po, me shumë grajsi edhe ne për ta mbyllur. Okej, okay. Edhe, një kam. Po i bi një pjesët Louis Armstrong, When You Smile, kur ju qeshti. Vos qeshti.